Kryeministri Edi Rama e ka nisur fjalimin në Këshillin e Europës me kërkesën për të rishikuar rezolutën 1782 të vitit 2011 e njohur si raporti Dick Martit, duke kërkuar Asambles Parlamentare të Këshillit e Europës të shpallë të pabazuara akuzat e tij për trafikim të organeve njerëzore gjatë luftës në Kosovë. Rama tha se raporti Dick Martit është fake news i më i madh i shpërndar ndonjëherë dhe miratuar nga institucione ndërkombëtare. Raporti përmendte me emër drejtues të lartë UÇK-s dhe i akuzonte për krime të tmerrshme, përfshirë edhe trafikim organesh. Ai raport nuk provoi asnjë nga akuzat. Edhe delegacioni shqiptar i atëhershëm nuk e pengoi këtë, edhe pse nuk pati asnjë gjë pro nga ato që autorët e raportit pretendonin. Unë jam këtu sot, jo sepse ne nuk e dinim që ky është lajmi më i tmerrshëm i shpërndar ndonjëherë, i shpërndar këtë herë nga Këshilli i Evropës, por pritëm me durim për të parë akuzën zyrtare. Janë pretendime të rësisht të pavërtetuara të një shkrye prokurore në kërkim të shitjeve të mëdha të librit të saj, çoi në një mocion e më pas në një raport, që më pas u zhndërua në një rezolutë të kësaj asambleje parlamentare që çoi më pas në krijimin e prokurorisë speciale që kërkon të dënoj drejtuesit e ushtrisë çlirimtare. Për kryeministrin Edi Rama, raporti hartuar nga Dick Marti është fabrikuar në zyrat e Kremlinit. Kemi pritur me durim që të shohim nëse do dilte diçka edhe pse e dinim që asgjë s'do të dilte. Është një fantazi e pastër e mirë fabrikuar në Kremlin dhe në mënyrë inteligjente e trafikuar në kanalet ndërkombëtare dhe e sjell këtu. E dim që gjërat kërkojnë kohë, po vjen një pikë kur vonesat përftojnë një kuptim të dytë që çon në poshtërimin e tyre. Kryeministri Edi Rama nuk ka kushtuar kritikat për Këshillin e Europës në qëndrimin e mbajtur lidhur me këtë raport, ndërsa është shprehur se ka ardhur momenti që besimi në institucione ndërkombëtare të rivendoset në vend. Lufta heroike e njerëzve të zakonshëm u zhndërua në një histori të tmerrshme trafikimit të organeve. Ata që u shpëtuan me ndërhyrje humanitare u akuzuan për krime. Drejtësia kombëtare u mënjanua edhe një herë. Ju bëj thirrje të rrëzoni akuzat kundër Kosovës. Kjo nuk është as për hir të Kosovës dhe as për hir të Shqipërisë, është për nderin tuaj. Bota është mjaftueshëm keq, por duhen luftëtarë që të luftojnë për to, por nuk mund të ketë luftëtarë nëse nuk ka besim. Duke paraqitur argumentat e tij kundër raportit të Dick Martit, Rama solli në vëmendje historinë e Shtëpisë Verdh, ku pretendoi se është kryer trafikimi organeve. Raporti mbështetet në stereotipe të dëmshme, gatrimi i një fshati tradicional me një rrugë dritash të kuqe të një kryeqyteti evropian perëndimor do të bënde për të qeshur. Kjo nuk është për të qeshur që këta të rinj etiketohen si antar të një grupi të rrezikshëm që trafikonin organe. Shqiptarët etiketohen si inferior. Në fjalën e tij në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës, Kryeministri Edi Rama tha se ka ardhur momenti që Kosovo të shkruhet Kosova, ndërsa i bëri thirrje 12 vendeve antare të Këshillit të Europës që të njihnin pavarësinë e Kosovës si dhe i kërkojnë të arsimin pa humbur kohë të saj në këtë institucion.